Atentati mafioz në Dobraç ka rindezur luftën e bandave në Shkodër. 3 persona kanë humbur jetën në një sulm të mirëmenduar. Hamza Lici, djali i vogël i familjes, gjeti vdekje në lagjen famkeqe të Shkodrës. Arlin Bushati, në makinë me 23 vjeçarin, nuk ju mbijetoi plagëve. Viktimat pafajshme të këtij atentati mbetën Bashkim dhe Flutura Basha, çifti bashkëshortëve që u ndodhen në vendin e gabuar. Por kush e tradhtoi familjen Lici? Kush është personi i tretë që shihet me duar në gjak në vendngjarje, edhe pse policia nuk e ka sqaruar ende rolin e tij? Zbardhen planet e hershme për eliminimin fizik të Hamza Licit në bisedat e Sky ECC. Ai ishte Ibrahim Lici, objektivi kryesor i atentatit, dhe do të rishfaqet i ashtu quajtur i fantazma pas së ngjarje. Shkodra e gjuizuar nga terrori i bandave kriminale. Atë ditë ishte paralajmëruar një marshim paqësor për jetën në pedonalen e Shkodrës. Një formë reagimi qytetar për t'i thënë ndal terrorit të bandave që një ditë më herët kishin marrë 3 jetë në një atentat brutal në Dobraç. Një bilans që do të thelloj pak ditë më vonë, duke quar në 4 numrin e personave që humbën jetën. Por përveç gazetarëve, qytetarët nuk u shfaqën. Frika dhe paniku kanë mbërthyer banorët deri në atë pikë sa nuk kanë guxim të ekspozohen për të kërkuar një të drejtë normale, sigurinë e jetës. Një makinë tip Benz me xhama të zinj, e drejtuar nga Hamza Lici me pasagjer Arlin Bushatin, udhëtonte drejt rrugës nacionale Shkodër-Koplik në lagjen Dobraç. Nga pas, i ndiqte një foristrad, ku mendohet se udhëtonin 3 persona. Sa po ndodhën paralelisht, nga foristrada drejt Mercedesit, të drejtuar nga 23 vjeçari Lici, nisi një breshëri Kallashnikovi. Të shtënat vionin pa u ndalur për gjatë 300 metrave në ecje sipër, derisa shoferi humbi vetdijen dhe mjeti u përplas në gjendje të lirë te muri rrethuesi një objekti. Hamza Lici, djali i vogël i familjes së fuqishme Lici, ndroi jetë në vend. Pak orë më vonë, humbi jetën në spital edhe miku i tij, 32 vjeçari Arlin Bushati. Atentati ishte i pamëshirshëm, me objektiv të qartë, eliminimin fizik të personave që ishin makinën Benz. Shoferi i Land Roverit dhe 2 qitësit nuk morën parasysh as qytetarët e rastësishëm në vendngjarje. Të gjendur në vendin dhe kohën e gabuar, çifti Bashkim dhe Flutura Basha u thonin në atë moment me motorin e tyre. Humbja e kontrollit nga makina Benz ka përplasur motorin e çiftit. Flutura ka humbur jetën në vend, ndërsa Bashkimi është plagosur në kokë. Fatkeqësisht, ky i fundit humbi jetën pak ditë më vonë në spital. Ata ishin viktima pas një lidhje me konfliktin mes autorëve dhe shënjestrave të tyre. Autorët të ndryshe nga që veprohet në veri ku objektivi është i mirë caktuar për të mos patur probleme me gjakmarrjen, në rastin konkret nuk janë kujdesur fare të krijojnë objektivin e qartë, por kanë krijuar dhe pasoja te personat të rastësishëm. Autorët synojnë të arrijnë atë çfarë kërkojnë të arrijnë, pa i bërë përshtypje kostot me të cilat e arrijnë. Koha për atentatin ishte zgjedhur perfekte. Policia ishte përqendruar në Dukagjin me aksione antidrog dhe Shkodra nuk kishte shumë kontroll. Realizimi i planit kriminal pa u kujdesur të shmangen dëmet anësore, a orientuar hetuesit drejt dyshimeve për vrasës me pagesë. Në Shkodër qarkullon emri të paktën 2 personazheve të përzier me disa grupe kriminale në të shkuarën,
por policia ende nuk ka një emër konkret. Viktima Hamza Lici është personazh i njohur në zonën e Shkodrës. Ndoshta i shumë prej bëmave, sesa prej trungut familjar. 23 vjeçari nuk kishte një sket hapur në polici dhe nuk rezultonte person me precedent të mëparshëm penal. Njeriu është vllai i Ibrahim Licit, ky i fundit, një prej personazheve më të lakuar të botës së krimit. I etiketuar si fantazma, Ibrahim Lici është personi më i kërkuar i fisit me influencë absolute në lagjen Kiras. Ai konsiderohet si një prej qitësve më të aftë në vend dhe është përmendur shpesh si i dyshuar për një sër ngjarjesh kriminale. Braçja, siç njeh ndryshe, është zyrtarisht i kërkuar nga policia për vrasjen e Endri Mustafës në vitin 2021 në lagjen Livadhet. Ibrahim Lici është armiku i përbetuar i Bear Bajrit, me këtë të fundit që po kërkonte çdo lloj mënyre për ta eliminuar, siç rezultoi në dosjen e aplikacionit Sky. Lidhur me këto plane të mëhershme, Bajri u prangos në Francë për t'u ekstraduar në Shqipëri, ku sot ndodhet prapaekurave. Edhe nga ato çfarë janë shfaqur në platformat e komunikimit Sky ECC, vrasja është më tepër një vrasje për shkak një rreziku të mundshëm që i kanosej, ose ato pretendonin se i kanosej nga palët kundërshtare, më shumë se sa një mesazh i mirëfillt. Bëhet fjalë për mbijetesë, bëhet fjalë për një sulm frontal që o ne o ju. Por le të kthehemi edhe një herë te ngjarja dhe lëvizjet e autorëve. Pas sulmit që zgjati rreth 70 sekonda me breshëri Kallashnikovi, atentatorët janë larguar drejt fshatit Golem të Shkodrës, ku i vun zjarrin mjetit. Një zonë e banuar, vetëm 15 minuta larg vendit të ngjarjes. Policia njoftoi për gjetjen e makinës së atentatorëve dhe kqyrjen e Bencit, të drejtuar nga Hamza Lici pas 5 orësh e 19 minutash nga sulmi kryer. Nga kontrolli ushtruar në makinën ku udhtonin Hamza Lici dhe Erlind Bushati u gjetën 3 armë zjarre pistoleta. Shërbimet e policisë gjatë kontrollit të zonës për kapjen e autorëve në fshatin Golem kanë konstatuar të djegur plotësisht një automjet Range Rover dhe 2 armë zjarre automatike. Fakti që në një vendngjarje të hapur, e cila është 150 metra, gjenden shumë gjoja. Në mjetin e viktimave gjenden 3 armë zjarri. Në mjetin e djegur që dyshohet që mund të jetë i autorëve, gjenden 2 armë zjarri të tjera, të krijon përshtypjen që ekspertimet balistike do përcaktojnë saktësisht se sa armë zjarri ka patur. A ka patur shkëmbim zjarri apo ka patur vetëm të shtëna nga autorët kundrejt viktimave. Ekipi Inside Story ishte një ditë pas ngjarjes, vendin ku ishte djegur makina e përdorur për atentatin ndaj Hamza Licit dhe Erlind Bushatit. Mbetjet e makinës ishin ende prezente në terren. Makina ishte djegur ngjitur me murin e një banese. Banorët dukshëm shfaqeshin të friksuar. Po si shpërthej pra, s'dim se në botë, vesh kur kanë shpërthuje krizmat një të rejë në të rëndit. Për sotin frikë pa mbokë, për gjatë tjetër gjanë s'dim se në botë. E në olli mes lagjes, na s'dim se në botë. Ishte shumë zhurmë kër shpërtheu? Dishka. Si ti një vjelë, papa. Atentati i Shkodrës është i veshur me shumë mister. Policia në komunikimin zyrtar ka njoftuar se në makinën e drejtuar nga Hamza Lici dhe pasagjer Erlind Bushatin janë gjetur 3 pistoleta. Ndërkohë, zyrtarisht, thuhet se të pranishëm ishin vetëm 2 persona, pra viktimat. Përflitet që shkëmbim zjarrit ketë pasur, sidomos nëpërmjet 2 armëve që janë gjetur të bllokuara për shkak se nuk e kanë realizuar qitjen e plot. Një diskutim tjetër është që krimi në Shkodër nuk mund të luftohet më nga organet e rendit. Krimi në Shkodër luftohet vetëm nëpërmjet shërbimeve inteligjente, nëpërmjet shërbimeve sekrete. Në videot e fiksuara pak qaste pas ngjarjes, në këmbë shihet dhe një djalë që ecën duke çaluar. Në fytyrë ka dëmtime në faqe dhe i ka duart me gjak. Dukshëm në gjendje shoku. Njeriu ka një ngjeshmëri të madhe me Ibrahim Licin. Njeriu kryesor i fisit Lici dyshohet se ka qenë personi i tretë në makinë dhe shinjestra e atentatit ka qenë pikërisht ai.
deri tani që flasim, me aq informacione sa ka, me aq prova se janë gjetur në vend ngjarje, të krijohet ideja dhe përshtypja që një atentat i tillë nuk mund të bëhet ndaj personazheve të cilat ti ke patur në qytetin e Shkodrës dhe ditë të tjera. Ky atentat bëhet patjetër kundër personazhit kryesor që ti ke kundërshtar. Në vetvete vepra penale është kryer në atë që njihet si zhargoni juridik për t'i prerë krahët ose për t'i pamundsu ndihmën nga persona të tjerë për ta izolu pa diskutim atë që mendohet që të ketë qenë mund të ketë qenë dhe objektivi kryesor i ngjarjes. Dëshmitarët okular jashtë kamerave tregojnë se ky person ka nxjerrë nga makina trupin e Hamzalicit dhe ka tentuar që t'i japë ndihmën e parë. Ata thonë se i riu ka bërë dhe frymëmarrje artificiale ndaj 23 vjeçarit për ta mbajtur në jetë. Nuk dihet nëse personazhi misterioz ishte në vend ngjarje kur mbërriti policia apo ishte larguar. Në mjetin e viktimave kemi 3 armëzjarri. Janë përdorur 2 armëzjarri nga një persona apo ka patur 3 persona. Kemi pamje filmike të cilat të krijojnë dyshime mbi ekzistencën dhe të personave të tjerë. Kemi një vetë ofrim të informacionit të policisë i cili në momentin e parë është i paqartë dhe i pasaktësuar. Nuk ka asnjë reagim zyrtar nga ana e policisë së shtetit për ekzistencën e një personi të tretë në makinë dhe largimin e dyshimeve për personazhin misterioz që ndodhet në vend ngjarje me duart me gjak, me dëmtime të vogla në fytyrë dhe që ecën duke çaluar. Në rast se dyshimet nuk do të shonin tek Ibrahim Lici, ndoshta uniformat blu do ta kishin shumë të thjeshtë verifikimin e personit. Nëpërmjet provave shkencore, të cilat mund të gjejnë gjurmë në vendngjarje, gjurmë jo vetëm biologjike, që mund të jetë gjaku apo pjesë të tjera të organizmit njerëzor, por mund të jenë dhe gjurmë të gishtave, mund të jenë dhe prova balistike, por në fund edhe nëpërmjet krahasimit të pamjeve filmike për të realizuar një ekspertim fotosinjalitik për të përcaktuar ka qenë apo jo dikush në vendngjarje. Dyshimet janë se Ibrahim Lici është futur ilegalisht në vendin ton nga Malizi, pasi po qëndronte në Turqi. Pikpyetja e madhe në atentatin me pasoja fatale për familjen Lici është kalimi i tyre në zonën e Dobraçit. Duke ditur armiqsinë e madhe që ekziston ndërmjet dy fiseve dhe planet e thurura për eliminimin e njëri tjetrit, kalimi i Licve me një makinë jo të blinduar përmes Dobraçit ngre dyshime të shumta. Ibrahim Lici njihet po ashtu për vigjilencën e pashoq. Ulja e mburojave në një lagje që mbetet e minuar për të dhe fisin Lici është shumë e dyshimt dhe ngre pikpyetje të forta për mënyrën se si ka ndodhur atentati. Policia nuk mund të thotë që kjo zonë kontrollohet nga një palë dhe kjo zonë kontrollohet nga një palë tjetër. Këtu fillon ngërçi i parë. Ngërçi i dytë është se si mundet grupet kriminale të ndërhyjnë në territorin e njëri tjetrit pa u shqetësuar absolutisht nga policia. Kjo është pikpyetja më e madhe. Një nga opsionet është që të jenë futur në kurth dhe të kenë pasur një informator që për internerarin e lëvizjes, por pa diskutim që nga njerë historit janë edhe më banale se kaq, mund të kenë nënvlerësu palën tjetër për sa i përket mundësisë për t'i godit ose njerëzve ose kapaciteteve për të kryer një goditje të tillë. Kanë ulur vigjilencën, pa diskutim mund të ketë qenë edhe kjo një nga aspektet e ngjarjes. Pas largimit të Ibrahimit në Turqi, në Shkodër nga Licët, kishte mbetur edhe vllai tjetër i tij Muhamet Lici, njeriu tjetër influent që ka dalë në skem për veprimtari kriminale. Viktima Hamzai nuk ishte përfolur kurrë për krime. Babai i djemve Mustafa Lici, njeh dikush si politikan lokal, kryetari një partie të vogël të djathtë dhe antar i Këshillit Bashkiak në disa legjislatura. Mustafai është faqur para kamerave brenda rrethimit të vilës së tij të fortifikuar me mure të larta në Kiras. Aty ku qëndroni ngujuar, qysh kur i vran vllain Fatbard Lici në vitin 2018. Ngjarje që pasoi një seri brutale në Shkodër, të investiguar nga Top Channel edhe 6 vite më parë. Në lidhje me atentatin, ende sot nuk ka një reagim zyrtar për vrasësit. Uniformat blu kanë shpallur në kërkim Izmir Sakicën dhe Samuel Troshanin, dy emra që përfliten si atentator të mundshëm, por që lidhen edhe me një ngjarje tjetër kriminale të ndodhur më herët, me 23 gusht 2024 në bushat të Shkodrës, ku dyshohet se ka patur shkëmbim zjarri mes dy vëllezërve Andrea Aleksandër Prendi. Dyshohet se në makinën Audi të blinduar, që u sulmua nga vëllezërit Prendi, ishte edhe Elio Hato.
Një emër i njohur për drejtësinë, i konsideruar si krau i djathtë i Ervis Martinajt. Masakra e Dobraçit riktheu edhe një herë vëmendje luftën e ashpër ndërmjet licëve dhe bajrave. Dy familje dominuese në qytetin e Shkodrës. Saga e vrasjeve prodhoi një tjetër kapitull të dhimbshëm, atë të eliminimit të Hamza Licit, 23 vjeç, dhe Arlind Bushatit, 32 vjeç. Objektivi kryesor i atentatit duket se ishte Ibrahim Lici, armiku i përbetuar i Behar Bajrit. Njeriu misterioz, i shfaqur me duar me gjak në vendngjarje, duke ecur në mënyrë të çal, që nxori trupin e Hamza Licit nga makina. Dyshohet se është pikërisht Ibrahimi, më i kërkuari i fisit. Policia nuk ka dalë me njoftim zyrtar për të reaguar në lidhje me këtë person misterioz që ndodhet në vendin e ngjarjes. Por gjasat janë që fantazma të jetë kapur mat, të jetë shitur dhe sipas gjasave është edhe vetë i plagosur. Aludime që sigurisht vete në formën e hipotezave, deri në momentin që uniformat blu të sqarojnë gjithçka. Gjasat që të ndodh diçka e tillë janë minimale. Kush do ta kishte kapacitetin, kush do të kishte burimet, kush do ta kishte strukturën për të kryer një atentat të tillë. Mjafton të shikosh makinën, që është një makinë jashtëzakonisht të kushtueshme, që është përdorur për kryerjen e atentatit, zonën ku është kryer atentati, që është një nga zonat e influencës, ku ndahen sidomos dy zonat e tyre, Kirasi dhe Dobraçi. Po një tjetër pyetje që është ngritur së fundmi, është edhe në lidhje me viktimën tjetër të sulmit mafioz. Personi që shoqëronte në makinë Hamza Licin si pasagjer ditën e atentatit, 32 vjeçari Arlind Bushati, ishte një emër i njohur në qytetin verior. Ai është djali i ish kandidatit të PD-s në Shkodër, Xhemal Bushati, dikur ish kryetari i Këshillit Bashkiak në Shkodër. Ky i fundit njihet si biznesmen me mjaft prona, pa lidhje me veprimtaritë jashtëligjshme. Nëna e të ndjerit, Albana Bushati, është një ndër figurat më të rëndësishme të arsimit në qytet, drejtoreshe e gjimnazit 28 nëntori. Arlind Bushati është një personazh periferik në zullumet e krimit në Shkodër, pas një ndikim apo pesh, por emri i tij përflitet rreth grupeve kriminale. Miqësitë e Arlindit me personazhe të ndryshëm ishin të njohura për banorët e Shkodrës. Madje, dikur ai shoqërohej me Asmer Bilalin, një prej personazheve kryesore pranë grupit rival të Behar Bajrit. Kjo del zbuluar nga ulumtimi mbi transkriptet e Sky ECC, teksa Asmeri njoftonte Beharin në vitin 2020 se u ishte vënë nga pas policia. Blut mendohet se shoqëruan një person me emrin Arlind, që dyshohet se është pikërisht viktima e masakrës së Dobraçit. Astemeri shkruan që më kanë ndjekur policia dhe u kam ikur. Por kanë kapur Niqen, Arlindin, që rin me Bardhin. Shifni ju andej se mos ju vjen kush. Benci me targa të huaja, po udhtonin viktimat, ishte në pronësi të Bushatit. Ky i fundit kishte marrë paralajmërime të mëparshme se ishte në listën e zezë të eliminimit armiqve të tij. Nuk dihet çfarë kishte ofruar Melicët, të riun që dikur njehej si mik pranë grupit rival. Nuk dihet nëse eliminimi i tij ishte qenë synim apo u vra prej shoqërisë me Licin. Mënyra e vdekjes së tij do të hedhë më shumë dritë mbi skenën e krimit, nëse siç dyshohet, ka pasur shkëmbim zjarri dhe kundërpërgjigje edhe nga benci viktimave. Kjo do të mund të zbulohet pas identifikimit të saktë të personit të tretë dhe qartësimit të armëve që i kanë marrë jetën secilit. Prokurorit në përgjithësi që tentojnë dhe hynë në një hetim, qoftë edhe nëpërmjet Sky Encrochatit, duhet patjetër të jenë sa më efikas, sa më të shpejt dhe sa më objektiv, që mos lënë vend më për interpretime të cilet nga grupet kriminale të pagoditura përkthehen në masakra për qytetarët. Babai i 2 fëmijëve të mitur ishte shënjestruar për t'u eliminuar afro 3 javë para se të ekzekutohej. 32 vjeçari po konsumonte një kafe me miqtë e tij në pedonalen e Shkodrës, në një zonë shumë të populluar, teksa një motor me 2 persona i afrohet. Njëri prej tyre nxjerr armën duke ia drejtuar Bushatit. Fatmirësisht, nuk lëshojmë plumba në drejtim të tij, pasi përndryshe mund të kishim një masakër të vërtet dhe në njerëz të pafajshëm.
Arlind Bushati referoi rastin në polici, ku paralajmëroi uniformat blu se ishte në rrezik. Asnjë mas nuk u mor dhe ai lëvizte lirisht në qytet. Shënjestrimi i familjes Bushati nuk është diçka e panjohur nga policia e Shkodrës. Një sasi eksplozivi u vendos në katin e parë të biznesit të familjes Bushati në marsin e 2022-shit, por pa pasojë aso kohe. Brutaliteti i autorëve të masakrës së Dobraçit nuk synonte thjesht eliminimin e pjesëtarëve të familjes Lici, por edhe dhënien e një mesazhi se kush dominonte qytetin. Ngjarje të tilla me mesazh kanë shoqëruar Shkodrën në 3 dekada. Të fortët që kanë dominuar qytetin kanë eliminuar rivalët pak a shumë në të njëjtën formë. Janë 3 elementë që e bëjnë veprimtarinë kriminale në qytetin e Shkodrës dhe në rrethinat e saj të veçantë në krahasim me çdo pjesë të territorit të Republikës Shqipërisë. Dhe këto 3 element janë: krimi i organizuar është fuqizuar dhe nuk është goditur seriozisht në Shkodër. E dyta, lidhja e problemeve kanonore të cilat janë deformuar. Dhe e treta, mungesa e vullnetit politik për të luftuar krimin dhe më keq akoma, ndonjëherë lidhja e politikës me krimin në qytetin verior. Shkodra si qytet ka bërë kalimin nga krimi i zakonshëm në krim të organizuar deri në pikën me tipare dhe karakteristikat e organizatave kriminale. Ka shumë tipare të këtyre modeleve. Atentati me 3 viktima u realizua në të njëjtën formë dhe thuajse në të njëjtin vend, ku ekzekutua në vitin 2021 Bardhok Planaj, i njohur me Novkën Kumbari. Bosi drogës kishte raporte normale me grupet kryesore në Shkodër, por në atë periudhë ishte parë disi më afër familjes Lici. Në dosjen Metamorfoza u zbuluan disa transkripte mjaft të dyshimta mes Pëllum Gjokës dhe Behar Bajrit, nga të cilat u kuptuan ndarjet e reja mes grupeve. Pëllumbi i tregon se Bardhoku është elektron i lirë dhe ai i kryen takimet. Mendoje, Behari shprehet që po, për atë kam qef, po jo vetëm, kam qef bashkë me Blertin. Personi që përmendet me emrin Blerti, mendohet se është tetat si Bledar Cafi, kreu i familjes së njohur Cafi. Dikur, Shkodra dominoi nga Çim Cafi, eliminuar në atentat në vitin 2006. Pas asaj ngjarje, emri dominues në Shkodër u bë Admir Koçia, që dikur kishte qenë në rivalitet me Cafin. Mbretërimi i Koçis vijoi deri në vitin 2012, kur u eliminua në një atentat. Pas asaj ngjarje, balancat lëvizën edhe një herë në Shkodër. Në krye, dolën familjet Bajri dhe Lici, të zhytur në konflikt prej vitesh. Këto fise ishin ndarë zonat e influencës dhe nuk cënonin territoret e tyre. Në vitin 2017, para se të niste asmëria mes grupeve, Muhamet Lici u arrestua në akuzën për gjovënie. Ai dërgonte në tregun e zdrales ushtarët e tij, që vilnin pagesa fikse mujore nga shitësit. Pra një skemë njëjtë siç operonte Cosa Nostra italiane. Pak a shumë, kjo metodë operimi e qenë e zakonshme mes grupeve që kanë ndarë zonat e influencës. Në këtë konflikt duhet kemi parasysh që nuk janë vetëm 2 grupimet kryesore të njojtura, por janë dhe lidhjet e tyre shoqërore dhe lidhjet të tjera fisnore të përfshira në mënyrë po aq direkte. Aleancat mes grupeve, intrigat dhe lufta për territor, fshe mjaft interesa, që shkojnë edhe përtej ngjarjeve të dekadës së fundit mes Licëve dhe Bajrave. Rasti konkret tregon diçka të tillë, që vrasja për gjakmarrje, pavarësisht deformimit të kanunit, është ndërturur me vrasjet për krim të organizuar dhe për trafiqet palishme dhe e bën shumë më të vështirë hetimin e tyre. Vrasja e 4 fishte 30 tetorit 2024 nuk ka ende autor, pavarësisht disa emrave të dyshuar. Por dosja Metamorfoza nxori në dritë atë që thuaj prej vitesh në NZ, armiqësinë e egër mes familjeve Bajri dhe Lici në Shkodër. Një armiqësi që ka prodhuar mbi 20 viktima vitet e fundit. Behari shprehet që më kanë quar fjalë ata sonte, ata të Braçes, Licët. Unë jam duke i vënë në gjumë se nuk kam pajtim me ta. Konflikti mes fiseve nuk është pranuar kur publikisht nga vetë ata. Përplasja doli zbuluar me zbardhjen e dosjeve Sky. Nuk dihen saktësisht motivet e asmërisë, por ngjarja që çeli serin ishte atentati me tritol në 13 janar të vitit 2018 ndaj Lulzim Kullës.
I njohur si një prej të fortëve të Shkodrës, ai ishte dhëndër në familjen Lici. Një ngjarje që prishi miqësinë e lidhur mes bajrave dhe licëve përmes kumbarisë. Deri në atë moment, dy familje dominonin territoret e tyre dhe ishin të plotfuqishëm. Por afrimi i Kullës me licët nuk u prit mirë nga të fortët e Dobraçit. Behari tregon se Luli nuk del fare dhe se fëmijët i kanë nisur jashtë shtetit dhe ushqimin ja çojnë të tjerët. Por inshallah po e nxjerr kryet. Këto biseda kanë pasuar atentatin e parë ndaj Kullës. Ndërkohë, transkriptet zbulojnë që veç zgjuetiz ndaj Ibrahim Licit, i konsideruar njeriu më i rrezikshëm i fisit, nga rivalët e Dobraçit, në shënjestër ishin edhe persona të tjerë. Një prej personave që është tentuar të eliminohet është Mustafa Lici, babai i Ibrahimit dhe viktimës së fundit, Hamzait. Behar Bajri komunikon me përdoruesin Astmer Bilali. Behari i tregon që Mustafa ishte në laç të vaut të Dejës bashkë me gruan, nga ora 9 e kanë parë. Lic u goditën për herë të parë brenda familjes së ngushtë në vitin 2018, kur u ekzekutua Fatbar Lici, vllai i Mustafës dhe xhaxhai i Ibrahimit. Ngjarja kishte pasuar atentatin ndaj ish policit Boran Bërçama, një njeri mjaft i afër me familjen Bajri. Ai u ekzekutua brenda makinës me partneren Silvin Doci, në sy të fëmijës së tyre të mitur, që kaloi natën në gjendje shoku i vetëm. Ngjarja nuk u zbardh kurrë, edhe pse gishti u drejtua aso kohe te Ibrahim Lici, që nga ajo kohë ai shndruar në objektivin kryesor të grupit rival, duke konsideruar rreziku numër 1. Në rast se strategjia e organeve ligjzbatuese nuk ka një vullnet të qartë që politika nuk do mbështes më këto grupe kriminale, sigurisht që zgjidhja gjendet. Duhet të përmend këtu historikun e veprimtarisë kriminale në qytetin e Shkodrës, ku organizatat kriminale, qoftë në bazë kanunore, qoftë në bazë familjare, qoftë dhe në bazë të interesave të krimit organizuar, kanë mbi 20 vjet që funksionojnë dhe nuk janë prekur seriozisht nga organet ligjzbatuese. Në vitin 2018, u eliminuan njëri pas tjetrit, Arian dhe Fatos Ferracaku, kushërinj mes tyre. Ata njiheshin si miq të Asmer Bilalit, ish kampionit të boksit, që konsiderohet krau i djathtë i Behar Bajrit. Bilali i eliminoi në vitin 2019 në një atentat babain dhe xhaxhain e tij. Këto ngjarje nuk u zbardhën, edhe pse për herë gishti ishte vënë mbi shtetasin Ibrahim Lici, i njohur si Braçja e Kirasit. Nga ulëmtimi mbi dosjen Sky, lindin dyshime se viktimat e atentatit të Dobraçit, Hamza Lici, ka qenë shinjestër Asmer Bilalit si akmarrje për vrasjen e babait dhe xhaxhait të tij. Pra edhe Hamza Lici, njëri si viktimat e fisit Bilali, nuk ishin asnjë lidhje me veprimtarit kriminale, por janë eliminuar për përkatësim familjare. Asmeri shprehet që ka mundësi me ma nxjerr dikush Hamzan. Kam folur mbrëm me dikë, ma premtoi se do ma nxjerr, po shohim, inshallah. Kemi një ndërthurje të frikshme të krimit organizuar me atë që ata e quajnë gjakmarrje. Dhe ju vetë çfarë referuat, arrim të kuptojmë që ngjarjet kriminale mes këtyre dy grupeve nuk krijohen vetëm për territor, për luftë për territore, nuk krijohen vetëm për trafiqe, por shpesh herë konfliktet krijohen edhe për të marrë gjakun të cilin e kanë pasur si rrjedhoj e veprimtarive të mëparshme kriminale. Dhe kjo ndërthurje e bën më të rrezikshme. Pasazhi i transkripteve të Sky, që dyshohet se flitet për eliminimin e Hamza Licit, bën fjalë për vitin 2020. Nuk dihet nëse plani ka qenë aktiv së fundmi apo jo. Ajo që mbetet ende për të parë rreth historisë së konfliktit është verifikimi i transkripteve Sky të Ibrahim Licit, gjithmonë nëse janë identifikuar kode që i ka përdorur ky personazh. Prokuroria e posaçme duhet të kishte marrë në dorë situatën për vetë faktin që pa nga transkriptet e Sky Encrochatit që kemi një nga format më të larta të organizimit kriminal. Dhe duke patur një nga format më të larta të organizimit kriminal, pa hezitim duhet thoshte që ndodhemi përballë organizatave kriminale që po përplasen me njëra tjetrën dhe organet ligjzbatuese lokale janë të pazonjat dhe të pafuqishmet, qoftë teknikisht, qoftë profesionalisht për të realizuar procesin e hetimit. Prandaj prokuroria e posaçme duhet kishte marrë në dorë situatën që me zbulimin e metamorfozës së parë.
Hamza Lici dhe Arlind Bushati ishin viktimat e asaj që tashmë do të mbahet mend si masakra e Dobraçit. Ata nuk janë akuzuar në të shkuarën për ngjarje kriminale. Ndoshta smëritë e familjeve apo lidhjet shoqërore mes tyre i vunë në shënjestër. Ata paguan me kokë krimet e të afërmve dhe rrethit miqësor. Kjo masakër mori një tjetër jetë. Një grua 56 vjeçare, nënë e 3 fëmijëve, e cila nuk kishte asnjë lidhje me luftën mes familjeve të forta, Lici dhe Bajri. Endiera Flutura Basha dhe bashkëshorti i saj Bashkimi ishin në vendin e gabuar, në momentin e gabuar. Ndoshta tragjedia për familjen Basha do të ishte shmangur nëse dy bashkëshortët Bashkim dhe Flutura do të kalonin 60 sekonda më vonë apo më herët pranë vendngjarjes, ai sa zjati batareje e breshërisë. Ose ndoshta, nëse vrasësit do tregoheshin sadopak njerëzor për të shmangur viktimat e pafajshme. Ato që i konsiderojnë mjaftot si dëme anësore. Dëme që për familjet e tyre sjellin boshllëk që nuk zëvendësohet kurrë. Autorët e asaj ngjarje nuk dihen, pavarësisht gishtit që drejtohet tek rivalet e familjes Lici në Dobraç. Pra familja Bajri, që zotron influencë e madje edhe kontroll të padiskutueshëm në atë zonë ku ndodhi krimi. Viktima e pafajshme të sjell në kujtesë dosjen e Sky ECC, Metamorfoza, teksa Behar Bajri i shkruante një prej njerëzve të tij të ketë kujdes, mos të vrasin njerëz të pafajshëm. Behari i shkruan që sa të vinë në fushkruj të them. I tregon që janë të gjithë, Bardoku, Blerti, Gëzimi, Dori, Genci, 2 makina plot. Behari i shkruan që gati i kam, vetëm të jetë info e sakt, mos të vrasim njerëz kot, po pres vetëm info. Dhe niklaqurët janë aty. Në fakt, Flutura dhe Bashkim Basha janë vetëm viktimat e fundit e një serie të gjatë njerëzish që janë vrarë gabimisht në atentate mafioze. Nëse kthehemi pas në kohë, në vitin 97, gjatë razirave humbën jetën mbi 1500 persona. Një pjesë e madhe e tyre ishin viktima rastësore në vendngjarjet e krimeve. Edhe në 2 vitet pasuese, 98-99, regjistroheshin rreth 500 vrasje në secilin vit. Nuk ka një statistik të saktë për viktimat rastësore, për llogaritë në disa qindra. Por kjo bëhet shumë e dhimbshme kur arrin të mendosh që pa patur asnjë konflikt me dikë, pa patur asnjë pjesëmarrje në një veprimtari kriminale, një person rastësisht gjendet në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, kur grupet kriminale janë duke larë hesapet me njëri tjetrin. Dhe kjo është totalisht përgjegjësi e shtetit. Shkodra është rënditur shpesh nga ngjarjet mafioze seri. Veç rastit të çiftit Bashkim dhe Flutura Basha, ende mbetet e freskët në kujtesë ngjarja e 27 qershorit të vitit 2021 në plazhin e Velipojës. 4 viktima prodhoi shkëmbimi i zjarrit mes familjeve Ferracaku dhe Gocaj pas konfliktit për ndarjen e parcelave të plazhit. Mes viktimave ishte edhe kamareri i hotelit në pronësi të vëllezërve të ekzekutuar Giovanni dhe Edmond Gocaj. Musa Enzeneli, 19 vjeçari i rritur pa baba, punonte për të ndihmuar nënën dhe vllain më të vogël, por u gjen mes shkëmbimit të zjarrit. Ajo ngjarje tronditi opinionin jo vetëm për përmasat e masakrës, por edhe për fatin e zi të adoleshentit. Një fat që zhyti edhe më keq në varfëri familjen e tij, që më herët kishte humbur krye familjarin. Për ta, nuk u kujtua më askush, pasi ngjarja u harrua. Të gjitha këto përgjegjësi duhet i marrë shteti, qoftë edhe nëpërmjet përkrajeve të ndryshme sociale që duhet japë, se në fundit përgjegjësi i një ngjarje kriminale i pari është shteti, sepse nuk ka kontrolluar territorin dhe nuk ka parandaluar këtë veprimtari kriminale. Në 21 nëntor të vitit 2012, në Shkodër, u mbi jetën një iri i pafajshëm. Aleksandër Qari, aso kohë 24 vjeç, u ekzekutua pranë universitetit, i gjendur në mes të breshërisë së Kalashnikovit, që kishte shënjestër shtetasin Lek Marku. Ky i fundit arriti t'i shpëtoj sulmit. Marku ishte në asmëri me familjen Vukaj në Gjadri Lezhës. Në atë ngjarje u plagos dhe një student 21 vjeçar. Gjakmarrja mori një viktimë të rastësishme, e ndoshta çeli një konflikt të ri mes fisëve. Metoda e krimeve gjykatare të viteve të fundit ka mbetur trashëgimi nga sulmet e bandave të vitit 97. Një prej ngjarjeve më domethënëse që ka mbetur në kujtesë ishte ekzekutimi të fortit Beratit, Buran Tomori, në 25 shkurt të vitit 98. Për eliminimin e tij,
banditi famkeq Altin Dardha i mori jetën dhe 3 personave pranë objektivit që ishin në të njëjtin lokal. Në serialin e bandave të Beratit, investiguar më herët, renditen një sër krimesh të tjera që kanë marrë jetë pafajshme. Si pjesë e serisë së vrasjeve mes bandave të Beratit, ka mbetur fort në kujtes edhe ekzekutimi i Adrian Çobos, i njohur me Nofkën Zhaku. Së bashku me Çobon, që ishte presidenti i klubit të futbollit Tomori, në ngjarjen e 13 majit të vitit 2000, humbi jetën dhe arbitri i futbollit Luan Zylfo. Fajti i vetëm ishte kafja e rastishme me Çobon. Ky i fundit u ekzekutua për çështje nderi nga shoku i vëllait Aglin Goxhi. Në janar të vitit 2000, një tjetër masakër e trefisht tronditi vendin. I forti i Tiranës, Selidon Kotori, ekzekutoi me armë shtetasin Andi Hasani, por bashkë me objektivin u vran gabimisht edhe shtetasit Sokol Alushi dhe Gazmen Zeneli. Autori i masakrës u rikthye në qendër të vëmendjes edhe së fundmi. Në 20 tetor të vitit 2024, ai u prangos për kundërshtimin e punonjësve të policisë. Uniformat blu tentuan ta shoqërojnë pas një konflikti, por rasën në rezistencën e ashpër të fortit të Tiranës. Ky personazh ishte mes shtetazëve të hetuar në kuadër të operacionit Fijet, një aksion i nisur për heqjen e kamerave të sigurisë që personazhet e botës së krimit kishin vendosur në territor. Në mars të vitit 2003, në zonën Kustot në Tiranë, janë ndërtuar komplekset e vilave luksoze. U ekzekutua shtetasi Fatmir Rama, i njohur me Nofkën Miri Xhikes. Autori i asaj që njihet si masakra e Kartodromit, u identifikua shtetasi Lavdrim Tufa. Së bashku me Mirin e Xhikes, ishte objektivi i atentatit. U ekzekutua dhe miku i tij, Kristaq Sami, si dhe kamarieri Julian Durishti. Historitë e këtyre viktimave që janë viktima të pafajshme fatkeqësisht përsëriten. Ka shumë ngjarje dhe të pazbuluara me viktima të pafajshme, më kujtohen që nga vitet 2000 sa një vajzë në zonën e komunës Parisit, në krahat e të fejuarit, me emrin Megi. Viktima të tjera pastaj që kanë qenë pothuajse edhe në punë ose në shërbim. Një prej ngjarjeve më tronditse me viktima të pafajshme ndodhi në 2 shkurt të vitit 2012, sërish në Tiranë, në zonën e komunës së Parisit. Dentistja 25 vjeçare, Megi Jakiçi, së bashku me të fejuarin, po hipnin në veturën e tyre, por e reja u rrëzua në tokë, e mbytur nga gjaku. Një breshëri Kallashnikovi drejt një shtetasi që po dilte nga kazinoja pranë Lulishtes, fatkeqësisht i mori jetën vajzës së re që ndodhej rastësisht aty. Objektivi i atentatit, shtetasi Aleksandr Alies Arman Gocaj, arriti të shpëtoi. Si shumë të tjera, ngjarja u harrua me kohën. Ndoshta, krimi nuk pyet për pasojat anësore që shkatrojnë jetë pafajshme. Buja që shkaktojnë për momentin ngjarje të tilla harrohen shpejt. Drejtësia nuk bëhet kurrë. Në 6 prill të vitit 2013, një tjetër vajzë e re humbi jetën, vetëm sepse ndodhej në vendin e gabuar, në kohën e gabuar. Sonila Tafa, vetëm 26 vjeçe, u gjend në mes të plumave që ishin drejtuar nga një grup i djemsh pas një sheri në lokalin e natës, Dream City në Tiranë. Pa ushuar kujtesa asaj ngjarje, një tjetër vajzë do të ekzekutohej gabimisht. Në 9 shtator të vitit 2013, 32 vjeçaria Majlinda Hoxha humbi jetën në lokalin ku punonte si ekonomiste në zonën e ish bllokut në Tiranë. Objektivi ishte shtetasi Elton Fusha, i cili mbeti i plagosur. Ky i fundit ishte akuzuar për një tjetër ngjarje kriminale në të shkuarën. Në 1 tetor të vitit 2015, në Tiranë ndodh një tjetër masakër, ku vriten aksidentalisht 2 persona. Shënjestër e atentatit ishte shtetasi Elvis Gaçaj, që mbeti i plagosur. Në atë ngjarje, u vra aksidentalisht e dashura e tij, shtetësja Aurora Oksian dhe miku i tyre, Kevin Rugova. Për atë krim, u dënuan shtetasit Sael Sulaj dhe Vasiel Çavo. Ata rrëfyen se objektivi i tyre ishte Gaçaj, i cili i kishte dhënuar më herët. Elvisi dhe personat që e shoqëronin atë kanë dalë nga lokali dhe janë drejtuar automjetit të tyre. Shtetasi Sael ka mbushur armën automatike dhe pasi të lartë përmendurit kanë hipur në mjet dhe mjeti është ndezur, ai është ngritur dhe ka hapur zjarr në drejtim të tyre, duke qenë përballë mjetit derisa ka mbaruar të gjithë fishekët. Këto ngjarje makabre të viteve të shkuara po i risjellim në këtë dokumentar si omazh për këtë jetë pafajshme që i ka marrë dora e krimit. Vrasës gjak ftohtë që nuk kursejnë asgjë për eliminimin e armiqve të tyre. Së fundmi,
ngjarje të tilla mafioze kanë ndodhur rëndom. Në 21 shtator të vitit 2021, i forti Niklas, Mark Lenaka, i shpëtoi një atentati në oborin e banesës, por viktim mbeti alla e tij Shpresa Basha. Në serinë e përplasjeve mes të fortëve të Niklas, të cilët dalin të përzierë edhe me bandat e Shkodrës, u ekzekutua dhe kunati Gentian Betjas. Në korrik të vitit 2023, në hyrje të banesës së Betjas, u vram me breshëri shtetasi Ramazan Sino, i cili u ngatrua me Betjan. Edhe ky i fundit u ekzekutua një vit më vonë, në të njëjtën mënyrë, në të njëjtin vend. Në ngjarjen e parë, fatmirësisht, shpëtuan mrekullisht dy djemt e mitur të Betjas që u plagosën. Në 4 janar të vitit 2022, ekzekutohet me breshëri Kallashnikovi, shtetasi Erion Çela, 35 vjeç, në zonën e Don Boskos. Në atë ngjarje u plagosën edhe vllai i viktimës, Blerimi, 28 vjeç, si dhe 3 persona të tjerë. Asnjë prej tyre nuk rezultoi të ishte shënjestër e atentatit. Pra në vendin e gabuar, në momentin e gabuar. Autorët e krimit synonin eliminimin e shtetasit Gerona Sambelli, një prej të fortëve të Fierit, që ishte në asmëri me shtetasin Kasander Noga. Edhe ky, një prej emrave më me influencë në zonën e Fierit, i shpallur në kërkim në kuadër të një prej fraksioneve të dosjes Metamorfoza. Në 12 mars të vitit 2023, sërish në zonën e Don Boskos, ndodhi një masakër e ngjashme me atë të vitit 2022. Mimoza Paja, 58 vjeçe, punonte si banakiere dhe kamariere në lokalin e shtetasit Fation Murati, një personazh i njohur i botës së krimit. Persona të pa identifikuar hapën zjarr drejt lokalit, duke menduar se aty ndodhej Murati, por i morën jetën gruas që punonte 16 orë për të ushqyer familjen. Në momentet e krimit, pranë saj ishte edhe mbesa 10 vjeçare, që pësoi lëndime nga cifrat e xhamave. Fatmirësisht, fëmia arriti të shpëtoi, por pësoi tronditje të fortë psikologjike. Jemi realist, ato nuk janë viktimat të shtetit. Në vetë, ato janë viktimat autorëve, nuk janë viktimat të shtetit. Problematika është që këto ngjarje është e pamundur të parandalohen në çdo vend të botës. Pra, kjo është ndërgjegja, koshienca dhe empatia atij që kryen veprën penale. Në rastin konkret, atij nuk i bën përshtypje, mjafton të arrijë qëllimin kriminal, thotë nuk më bën përshtypje. Në 14 korrik të vitit 2024, në derën e banesës ku jetonin me qira, motrat Giovanna dhe Alda Nikoli, shpërtheu një sasi tritoli. Në atë ngjarje u plagos rënd fëmijë një vajzave, Enea Thomaraj, 29 vjeç, i cili humbi jetën disa muaj më vonë në spital. I riu ishte i vetmi që punonte dhe ushqente familjen. Babai i tij invalid, tashmë ka mbetur në pamundësi jetese, dhe askush nuk është kujtuar t'i zbus sadopak dhimbjen familjes. Motrat Nikoli akuzuan për ngjarjen vrasësin serial Nureddin Dumani, i cili ishte konfliktuar në burg me partnerin e Giovannës, shtetasin e arrestuar për vrasje me pagesë, Amarildo Nikoli. Disa ditë pas ngjarjes së Elbasanit, vendi tronditet nga një atentat me 3 viktima në Memaliaj. Në ngjarjen e 21 korrikut, shënjestër ishte Shoqëri Kalemi, babai i Andrea Kalemit, i përfshirë në një asmëri të egër. Por së bashku me të moshuarin, humbën jetën edhe kamarieri i lokalit, Gledio Muka, dhe klienti i rastësishëm, Marcel Çela. Skenat janë thuajse të njëjta. Vrasësit nuk kursejnë askënd, mjaft që të përmbushin objektivin kriminal. Këtë ngjarje që ne i risollëm edhe njerë, janë vetëm një pjesë e atentateve me viktima të pafajshëm. Ata nuk duhen harruar kurrë. Këto familje meritojnë jo vetëm drejtësinë, por edhe vëmendjen për pasojat që kanë pësuar. Këto ngjarje duhet të shërbejnë edhe si mesazh qendrese i shoqërisë kundër krimit, për t'i thënë jo modeleve të fortëve.